Për të dytën javë radhazi, kur i bashkiakët në vend, lanë zyrat vendore për të marë pjesë në mbledhjen ku kryeministri i kishte thirrur. Pas kritikave për mbetjet, këtë herë ju desh të dëgjonin për situatën emergjente që kanë krijuar në sektorin e ujësjellësit. Rrisim investimet, ju rrisim humbjet. Si mundet që numri i të punësuarve në ujësjellësat e Shqipërisë është sa një armatë duke paguar është njerëz që s'kanë lidhje fare me profilin, fare. Kjo përkthehet në mosprerje të shërbimit për debitor. Por sipas kryeministrit, kjo situatë nuk do të zgjas më, e për këtë paralajmëroi një riorganizim me themel. Do të bëjmë një skanim të të gjitha burime njerëzore të ujësjellësve. Do ndërhyjmë menjëherë për të kthyer tendencën duke ndërtuar një proces për të riorganizuar komplet gjithë sistemin me themel. Por kritika nuk ishte vetëm nga kryeministri. Vëltana Ademi, e cila si rallëherë mori pjesë në një mbledhje të kërkuar nga Rama, deklaroi se Bashkia e Shkodrës, që ajo drejton, nuk ka marrë asnjë investim nga qeveria. Nuk patëm mundësi të flisnim, nënvizoj që nëse janë 1 miliard e ca euro, sikur se u thanë investime, në Bashkinë Shkodër nuk ka pasur investime. Nga ana tjetër, performojmë më mirë kur bëhet fjalë qoftë për shërbimin, qoftë për edhe për mbajtjen në kontroll të humbjeve të ujit pra që prodhohet me atë që konsumohet. Kjo nuk do të jetë mbledhja e fundit e këtij formati, pasi kryeministri Rama paralajmëroi se kompanitë e guroreve do të kenë përballjen e radhës.